Si të depozitoni para në llogarinë tuaj në Smart Bankomat. Vendosni kartën tuaj. Shkruani pinin e kartës përmes tastierës numerike. Klikoni mbi butonin Depozitime dhe nëse keni më shumë se një llogari, zgjidhni një prej tyre. Vendosni kartë monedhat në hapësirën përkatëse. Konfirmoni shumën që do të depozitohet. Zgjidhni të printoni ose dërgoni me email faturën. Konfirmoni emailin tuaj. Klikoni mbi butonin Kthe kartën dhe tërhiqeni atë. Faleminderit.